Kemi rikthyer sërish në transmetim të drejtë për drejtë në këtë pjesë të dytë të intervistës me kryetarin e PDU-s, zotin Shpëtim Idrizi. Zoti Idrizi, kemi shumë për të folur edhe për çështjet e brendshme, po do doja ta filloja me ju që jeni jashtë parlamentit për të bërë një lloj provokimi. Sigurisht që zgjedhjet është vota në fund që përcakton, por ne e dimë se si janë zgjedhjet në Shqipëri. Dhe ku një vot po të shkojë andej këtej nuk është ndonjë hata e madhe. Nuk ka një pastërti 100%. Mendoni që largimi juaj nga parlamenti ka dhe një lloj le të themi kërkese nga Greqia? Pavarësisht se unë dua të them që ju nuk arritët të merrni atë që kërkonte Pragu, po gjithsesi po bën një lloj pyetje të kësaj natyre. Spari duhet ta them qartë që do ta vazhdoj pak edhe në moment aty ku e lash. Po. Një ndër gjërat që nuk është asë marrëveshje dhe një të bënë qudi në marrëveshjen për ushtarët e rënë në Shqipëri është fakti i konsiderimit të këtyre varreza historike. Pra kush e ka lexuar marrëveshjen, i ftoj që të lexojë, aty nuk bëhet fjalë për varreza historike. Në kapërcim të marrëveshjes u mori vendim qeveria që këto të quhen varreza historike dhe madje të bëhen me ceremonial shtetëror. Edhe kjo për mua është i çudi dhe një habi e madhe në kapërcim. Po tani këta autoritetet që negociojnë nuk na thonë asnjë gjë. Nuk kemi as ku t'i kapim, që t'i pyesim. Po. Dhe detyrimisht janë gjëra që të bëjmë përshtypje. Megjithatë, un po ju them që shoqata Çamria dhe PDU-ja do të kërkojnë tashmë që dhe varrezat e kllogjerit që janë bërë dhe me ato me gjithë miratimet shtetërore të këtë shqiptarëve Çamrisë të rënë në tani ata që kanë rënë në territorin e Shqipërisë për ata tjerët nuk dënjoj njëri që të kërkonte me që po lëshonin këta të kërkonin varreza dhe për ata tjerët që di ishte minimum, për në thash i qikë më parë, mirë për Zotin Kocijas të rënët e shqiptarëve Çamrisë nuk janë njësoj me këto ushtarët grekë, po besoj e për Zotin Bushadit duhet ishin njësoj, ne do të kërkojmë që varrezat e kloqërit, ku prehen 2900 shqiptarë të Çamrisë, të marrin statusin e varrezave historike. Përsa i përket zgjedhjeve çka ka ndodhur me ne, po, me ju personalisht. Besoj që jeni zëri zë i fuqishëm në parlament. Jo vetëm me mua. Besoj keni ndjekur seancat, nuk ka më zëra që mbrojnë çështjen çame në parlament. Ajo që ka dhe do ketë se nuk varet çështja çame nga mua. Padyshim që unë kam thënë në mënyrë të qartë që ka pasur strategji shumë qartë. Po. Edhe me duart e Athinës apo jo e din mirë ata, tani me duart e Athinës ne e dim shumë mirë që do donin padyshim që po dëgjoj mos ishte jashtë sepse sapo ju dha shumë që bënte protestë zyrtare Athina që një shqiptar i Çamrisë bëjnë në kryetari kuvendit apo një shqiptar i Çamrisë u bën një herë zëvendës ministër i jashtëm dhe që nuk e futshin me asnjë nga këto negociata. Nuk e përfshinun kur sot ka një ministër të jashtëm nga minoriteti dhe shumë mirë që ka. Do doja që të kishte një nga minoriteti dhe një nga Çamria dhe të ishin aty pjesë e bisedimeve, ashtu siç është normale fare. E kam asistuar shumë herë zotin Bushati përveç kësaj radhe. Që faktun e kisha pyetje se kishte një ndër kishin nuk ka pyetur zoti Bushati për këto negociata qoftë edhe për një mendim. Duke qenë se çështja që ju kauza që ju mbroni është çështja e negociatave me zotin Kocijas. Un kam diskutuar shumë herë me zotin Bushati, i kam vënë dispozicion jo tani. Po. Edhe të gjithë se është normale fare. Akoma tepër diçka absurde ka ekzistuar në ministrin ton të jashtëm. Ka pas një dosje me 4 flet për çështjen Çama. Ka pas më përpara, po nuk e di kur u zhdukën, dhe kur ka zoti Bushati ka gjetë një dosje me 4 flet. Dhe sigurisht që në kohën që zoti Bushati dhe Rama për i qikë ishim duke nga kalu dhe ne si qam, pa dyshim që kemi fol, i kemi dhënë argumenta, dokumenta, janë prodhuar pa fund shoqata Çamria. Sa u bë kjo dosje? Shoqata Çamria është shoqata e parë që është krijuar në Shqipëri, direkt mas Partisë Demokratike. Me 8 dhjetor Partia Demokratike, me 10 janar shoqata Çamria. Burra e gra të cilët e kanë mbajt Çamrin peshtërën. Sot është e lehtë me Facebook e me gjithë të tjerat atyre për të nxjerrë një artikull në gazetë për çështjen Çami që është shumë e vështirë. Çështja Çama ka shkuar paralelisht me forcimin e shtetit shqiptar. Është ngrejtë në mënyrë direkte nga zoti Serreqi, nga zoti Meksi, zoti Berisha madje në intervistën e parë që ka dhënë sekretari i Partisë Demokratike foli në mënyrë drejtpërdrejtë për të vdekur shqiptarët Çamrisë të ktheheshin në pronarët e tyre. Ka qenë shumë e fortë deri në vitin 94-95,
Pastaj ju e dini që ndodhen problemet dhe përplasjet. Pastaj Shqipëria erdhi me krizën e piramidave dhe u shkatërru në 97. Mas kësaj, influenca greke në Shqipëri ka qenë shumë e madhe dhe vërtetësia e artikulimit të çështjes çame për shkak të këtij kompleksi kashi greqisë ka qenë pothuajse udhërrëfyse dhe s'kishte nevojë as të thonin grekët që mos flisin për çështjen çame sepse nuk flisin vetë. Ky është arsyeja pse në vitin 2004 shoqata çamëria kërkoi një rezolutë në parlamentin e Shqipërisë, po e përsëris pra të Shqipërisë, as Greqisë as Serbisë dhe jo vetë që nuk janë miratuar, po rrahën e u gjakosën në dyret e parlamentit për përpërisë prapë të Shqipërisë, jo të Greqisë e të Serbisë, dhe prandaj komuniteti shqiptarëve çamëris e pa si rrugë të vetme krijimin e partisë politike, se realisht nuk do të kishin krijuar parti politike. Dhe nazit e PD-ja, PS-ja, gjithë partitë bashkë do të kishin çështën e shqiptarëve çamëris, një ndër çështjet kryesore, një ndër çështjet e një padrejtësie të madhe historike, pamundësia dhe nevoja për të shtyrë ata. Për sa i përket zgjedhjeve, unë po ju kujtoj zotëri që Partia për Drejtësi, Integrim dhe Unitet, partia e katërt në për një kohë shumë gjatë mori 76.000 vota. 35% më shumë se vitin 2013. E për të marrë një mandat në çdo parti tjetër, PD, PS, LSI, një mandat i kushtoi 11.400 vota, një mandat i Partisë për Drejtësi, Integrim dhe Unitet shkoi 25.500 vota. E para ishte kodi zgjedhor, e dyta ajo marrëveshja që Basha Rama, të cilët nuk lejuan krijimin e koalicioneve, për cilët pra Partia për Drejtësi Integrim duhet të kishte 7 mandate nëse do ishim me kushte normale. Me koalicion, sikur të mirëshin mundësi të merrja 1-70 partitë, do ishte mandati i Tiranës i sigurt dhe mandati i Fierit. Për sa i përket mandatit të Tiranës, ju kujtoj që mandati i Tiranës i fundit ka dalë me 11.400 vota. Po dyuja kishte 12.470 vota. Pra 1.000 ca vota më shumë se sa mandati dhe e lanë për 0.01% për 20 vota në 850.000 vota dhe ju e dini shumë mirë që është problemi kodit apo dhe ne kishim kodit u transferuan votat andaj pa dishim problemi kodit zgjedhor këtë po them dhe ju e dini shumë mirë që për të marrë mandat Tiranë duhen 3% për të marrë një në Kukës duhen 33%. Pra kodi jon e ka këtë gjë. Marrveshja e dy partive politike në kundërshtim me kodin. Pra që nuk lejuan që të krijoheshin koalicionet, ju e dini u regjistruan partitë dhe nuk regjistruan koalicionin se ra dakord Basha me Ramën dhe jo kodi zgjedhor. Kodi zgjedhor e parashikon. Ju do ishin në koalicion me PS-n? Ora unë do isha me 170 partitë po them, e zem, pra se këto hynë gjithë e kusht në vete dhe mandati Tiranës dhe i Fierit ishte i sigurt për PD-un. Por pa dyshim me këtë që bëndot, ka pas në mënyrë të qartë, gjë që e thonë edhe ju në hipotezën që bëbëni, që faktori çam në parlamentin e Shqipëris mos ishte i fuqishme dhe relevant. Qa ka ndryshu do të thështi? Po pa dyshim në qose ne do ishim parlamentin e Shqipëris dhe unë personalisht apo dikush tjetër, besoj që Zoti Bushati dhe Zoti Rama do të ishte në për interpelanca, ndash me dyrë të mbyllme apo me dyrë të hapme edhe në komisionin e jashtëm, që jo vetëm mos kishte mundësi ta mbërte çështjen çamë ta mbante si çipçakiz ngojse nuk po e thon, nuk e shoh më që ta shprehen, por sigurisht që do të kishin një presion normal që nuk e bëjnë partitë të tjera, sepse ju e pat që e kanë firmosur si Erca para disa viteve po këtë gjë dhe sot nuk mund të thonë. Zoti Dezit, flasim pak për partinë tuaj se dalja ose mbetja e juaj jashtë parlamentit ka krijuar një unë kam vënë një titull dytë, nuk e di nëse jeni dakord apo jo, a është në udhkryq sot PD-u, dy deputet partisë suaj u larguan, ndërkohë një zoj nga Dibra nuk është se është një zoj fuqishëm i partisë, a është partia juaj në udhkryq sot Zoti Idrizi për Drejt për Drejt? Ne nuk kemi asnjë lloj udhkryqi. Sa do ketë mbjetesë politike, po flas. Besoj që të duhet kështu që s'po mbjetojmë. Jo, e qartë, po deri tani keni nuk e keni më atë peshën. Atëherë. Kryetari jashtë, dy deputet që largohen, është vetëm një zonjë që herë deklaron votën ose herë është me PS-n. Jo, do të sjellim gjë. E para kryetari është jashtë, jo për mungesë votash, po sapo e shpjegova. Po. Ne na shmar një mandat edhe me kod, edhe me marrje votash. Ju e dini që ne kërkuam që të hapim kutia të gjithë Tiranës. Po. Çumë edhe disa raste. Në 6 kuti që hapën asnjëra nuk u përput. Po. Dorën gjitha të ndryshme. Po. Dhe ka pas një vëmendje të shtuar që
mandati i Tiranës i PD-us, jo i Shpëtimit të Rizit, të mos kalonte. Nga kush ishte kjo vëmendje? Nga ata që e morën pra nga kush? Nga ata që kishin, nga ata që kishin interes që të merrnin, unë nuk besoj që i ka thënë Greqia që ta marrin, por besoj që për shkak të tepsisë, kusisë, tortës, do donin që të kishin sa më pak duart aty, se kaq e perceptojnë ata këto çështje për cilët ne po flasim. Pra, ne nuk ndihemi që në këto zgjedhje jemi përnezuar nga kodi zgjedhor dhe nga ata të cilët nuk na donin që të ishin në parlament, por PD-uja ka marrë 35% më shumë vota se sa në zgjedhjet e kaluara. Sigurisht që PD-uja nuk mund të ishte një parti e vetëm komunitare dhe e një çështje, sepse je dhe jashtë do të ishim shoqat, prapë. Dhe duke ditë shumë mirë që çështja çame nuk është thjesht çështje e ca çande dhe një komuniteti, është çështje e gjithë shqiptarëve dhe për të sjellur si parti politike reale dhe kauza e shqiptarëve të Çamrisë është çështja një ndër çështjet kryesore, por ne kemi një program, kemi qenë e vetmja parti politike që kemi pas një program të mirëfill dhe mund të përsërisim ja 4-5 gjëra që kjo qeveri po i implementon, që kanë qenë pjesë e programit ton. Pra ne po sillemi si parti reale politike, që do të thotë, unë nuk mund t'i daj dot në PD-u njerëzit që janë çam apo jo çam. I falenderoj madhe, jam mirënjohës gjithë atyre që vini bashkohen PD-us dhe që kanë çështën çame, çështit të tyre. Dhe po të shohësh janë shumë aktiv edhe në rrjetet sociale. E në këtë kuptim, Partia për Drejtësi, Integrim dhe Unitet vuri kandidat në 12 qarqet. Pra nuk mund ta bëj partinë ta marginalizoj siç e kanë lënë vetë shqiptarët e Çamrisë për 70 vjet. Jam shumë i bindur për këtë dhe sa ti jam unë në udhëheqjet kësaj partie, sepse e thash, e kam thënë edhe më përpara, po e them edhe këtu, dhe shoqata Çamria dhe PD-uja kanë nevojë të ridimensionohen, kanë nevojë të ristrukturojnë të gjithë edhe gjithë sistemin e vetë drejtuese, të hyjnë në një proces zgjedhore ristrukturimi shumë shpejt. Mirë, po ta nisim me ato tre vota që ju keni në parlament. Çfarë votash janë ato? Herë votoni për qeverinë, herë nuk votoni. Ku ndodhen aktualisht zotëri Drizi? Një deputet dha dorëheqjen për arsyet e tij. E fundit fare, dhe për këtë mbien keq, është që dhe deputeti i fundit çam në parlamentin e Shqipërisë, zoti Rakipi, edhe sot e kësaj dite më pyet dhe këtë ta them me shumë sinqeritet, unë nuk e di pse u hoq mandati. Po ta marrësh ato që kishin shkruajt aty ke ato lertat, është një absurditet. Sigurisht që dikush mund të ketë pyetjet, e hoqën dhe shqiptarën e Çamrisë të fundit. Megjithëse mos më sa më kujtohet është edhe një që është nga Çamria në parlamentin e Shqipërisë dhe nuk është nga PD-u, pra është nga partitë e tjera. Dhe uroj shumë që mos ta harrojë këtë gjë se ka marrë dhe i ka dalë dhe Çam, duke thënë që më votoni mua. Por nga pipami e PD-us, është i vetëm i fundit ishte zoti Rakipi, i cili akuzoi për gjë që nuk ishte as akuzë, ishte qesharake. Dhe që, nëse ju kujtohet, raportoi për mbajtje të ca mallrave që kishte vjedhur ndoshta dikush tjetër. Dhe ky raportim nuk kishte as datë, as fillim, as mbarim, çau bë, u hap çështë penale, u hap, u dënu, s'u dënu. E kërkuam këtë gjë në prokurori, e kërkuan dhe anëtarët e KQZ-s këtë gjë, dhe që në fund fare u mblodhën pastaj se gjithë diskutimet e bërtara, u mblodhën veç e hoqën dhe mandatin e fundit. Tani, gjallë, nuk mendonin që kjo ka një ngjyrim politik ose ngjyrim etnik, nëse mund ta quaj. Ajo që po them unë është edhe hiqja e këtij mandati të fundit, ndali në njërin thotë që e gjitha ajo që ishte shkruar dhe që u paraqit ishte një gjë serioze. Unë vetë personalisht sot nuk e di. Merë në ledzonit i agap mbrapa atë që kështë shkujt të përgurje dhe s'kisha asë i rjeshtë. Tani, ku është sot PD-uja, besoj e kënë raport me majorancën. Ju e dini që... Kam një foto tuajnë me Ramën, do doja nga regjia, sepse është foto e disa kove më parë, nuk e dini se do keni më sërish një shtërgim duash me të njashme, apo jo, sepse po vinë dhe zjedhë lokale. Po, pyetja është ajo që ju... E ke dalë me të foton apo? Jo, ja. Ja ku jeni këtu, me Zotin Rama. Unë me Zotin Rama nuk njihem sot, me dini që kam qenë edhe më herët me Zotin Rama. Njeni që nga koha ku ishit në Partisë Socialiste. Edhe shumë herët, sigurisht që në raporet e dinamikën politike, unë jam takuar dhe do takohem
edhe me zotin Rama, edhe me zotin Basha, edhe me zonjën Krye Madhi dhe me çdo njëri tjetër faktor relevant, sepse PDU-ja nuk është një parti që ka nxitur rrethjen dhe ju e shihni si kanë dashur shqiptarët, një popull pozitar dhe një popull opozitar, të cilët i kanë shtyt tashmë mos kërleshin një herë në 4 vjet, kur janë zgjedhur, po për ditë, për karriket e tyre. Ne kemi komplet një optik tjetër për të parë ato gjëra që i bashkojnë shqiptarët. Po. Dhe ajo që të bashkon rreth parë është identiteti i jot kombëtar, identiteti për cilin ne jemi bashk, e pse jemi bashk shqiptar dhe të kurimet të këtyre vlerave, sepse nëse nuk kemi dhe s'dim mirë ata që na bashkojnë si shqiptar, po padyshim që do na ndajnë të gjitha gjërat e tjera dhe për shkak të ndjeshmërisë. Kështu që unë nuk s'kam ndaj merak për jo, për shtrëngjeve, për aleancën, besoj duhet keni merak. Po të duash të sjellë ca foto të tjera edhe me dorë, edhe pa dorë, edhe me qef, edhe me inat. Këto janë pjesë dinamikës. Po, e qartë. Se ku është PDU-ja sot, ju e dini që Partia Socialiste qeverisë e vetme. Po, në nivel qendror, po. Qendror po flas. Qeverisë e vetme. Timon, tepsi, kusi, nuk e di gjithë zhargonin që u përdor e ka e vetme, dhe deputetet tanë, që nuk kanë votuar në çdo rast, kanë këtë pozicion politik, do t'a votojnë këtë qeveri. Po. Sa herë që të mendojnë që ligjet, vendimet janë gjëra pozitive, se nuk mund të rashtohesh dot kot tani, pa asnjë lidhje. Po votuarët e qeverisë besoj ka një marrëveshje, qoftë edhe nuk ka asnjë marrëveshje. Gentlemanës, për shkakun me syush dhe zotit Rama. Nuk ka asnjë lloj marrëveshje. Si e votoni ju për shkakun? M'fal. Tani po. Këto jemi deputet që kemi këtë pozicion politik. Pra, majoranca e sotme nuk ka një marrëveshje me ne, sepse po qeverisë e vetme në këtë vend, edhe shpresoj që për shqiptarët t'i dali mirë kjo gjë. Deputetët tanë e mbështesin sa herë që mendojnë që bën mirë. Po. Për shembull, deputeti i Ditës ka qenë ndjeshëm për rrugën e Kombit. Këta të tjerë tani kanë ardhur dhe sa herë që ne mendojmë që ato që kalojnë në Parlamentin e Shqipërisë nuk janë në interes dhe mendojnë që janë gabim, padyshim që ata nuk do ta votojnë. Megjithatë, kurse deri për zgjedhjet lokale ka kohë. Ka kohë. Nëse besoj kishe për pushtetin lokal pastaj. Po, jo, pyetja ka disa pozicione pak me të thënë drejtën, po disa drejtorë që ende vazhdojnë të jenë nga PDU, duket sikur është një marrëveshje, le të themi e heshtur. Ka atëre po i them në Tiranë, në DNA-n time, janë edhe pjesa më e madhe atyre që kanë qenë të PDU-s, do jem çef na njëni. Jo, ka thonë jam në i partijet tjetër. Ose ka kalu me PS-n? Ose, jo, ose ka rradha akoma, e kuptan, ose tash njerëzit nuk e çoj bën, e përdora për humor këtë që duhet jetë më shë, por në Tiranë dhe shumë qarqe të tjera janë heq, ka disa që kanë mbet, por nuk janë në marveshje me PDU-n. Pra nuk ka një marveshje që do të heqë 10 veta dhe do të lej 5 veta. Dhe këtë, ja u them, shumë në mënyrë të drejtë. Ju thatë do të ketë një riorganizim të partisë. Kurse në pushtet lokal, në pushtet lokal, pa dyshim që është ndryshe, dhe degët tona, apo këshilltarët tanë, janë, kam pasi një marrëveshje lokale me Partinë Socialiste, e cila në pushtetin që ndërorë kam thënë që ka funksionuar vetëm 1%, i pas në një marrëveshje në Partinë Socialiste, 1% ka funksionuar. Në gjithë ato që ishin lonë aty e shkrujt në për letra, dhe në pushtetin lokal, po thuaj se jemi të papërfshirë, mund të jemi me gishtet dhe dorës ata që mund të jenë në pushtetin lokal, kemi një 2-3 nën kryetarë, po asë një antarë, le ta quajmë kështu, dhe ata kanë marrë instruksionin tonë që të votojnë në bazë të interesave të qytetarëve. Pra, sa herë që mendojnë që ky është një, sepse nuk është PDU-ja rasti që të rreshtohet edhe për gjërat që janë pozitive, themi jo, sepse kemi një pozicion të tillë. Ako më shumë që jemi larg zgjedhjeve, sepse kur afrohen zgjedhjet, padyshim që edhe pozicioni jon do të konsolidohet dhe sigurisht do ndjekim dhe dinamikën në politikë. Po sot ne nuk mund, ju nuk mund ta thoni jeni më pranë të majtës, të djathtës apo do shikoni tani po mgjendet majtë, mos më futni një problem tjetër se këtu nuk ka as majtës djathtë. Pranë PS-s, ka dy parti që se do doja të kishte një djathtë. Dakor, jam me ju që s'ka të majtë djathtë. Do doja të kishte një djathtë, një parti e qendrës dhe më shumë e qendrës së djathtë për shkak të atyre që ne kemi. Do doja që të kishte një djathtë e cila të kishte në rreth një dekalog të djathtës,
dhe të kishim 10 maj, ta detyronte 10 majën që të bëhet e tillë, sepse do të kishim dhe do të dilnim me një ofertë po të ndeshme me shqiptarët. Pra, shqiptarët votojnë që ca veta të vinë dhe të heqin nga puna ca veta të tjera dhe të vinë ata. Ndërkohë që duhet votonin për programet e partisë. Shqiptarët duhet ta dinin që po erdhi një parti e djathtë, do ketë taksat ulta, shtet vogël dhe parimet e djathës. Dhe po erdhi një parti e majtë, do ketë shtetin social e tjerë e tjerë. Dhe prandaj, në gjithë ligjërimin politik, edhe sot e kse dite që ne po e shohim gjithë, e di për çfarë nuk flitet këtu. Vetëm për një gjë, për ekonominë. Jo, në fakt se kisha në pyetje, po me që e prekët ju dhe ju e një njohës shumë i mirë. Vetëm për ekonominë. Keni gjykim për variantin e Zotit Rama, se si ai po e qeverisë Shqipërinë në aspektin ekonomik vetëm? Kam qenë kritik dhe do të jem, po nuk besoj që në ai tjetër ka bërë shumë këto PPP-t janë më tepër politika të djathta, duhet ju pëlqejnë. Që po padyshim që janë politika, po nuk më pëlqejnë sepse nuk janë të djathtës klasike. Ajo që më pëlqen mua dhe që po edhe për shkak të parimit tjetër, për taksat e ulta. Dhe nuk jam që taksat rrjedhse, ajo që po detektojmë sot është janë disa gjëra, po i bi shkurt me që u futëm në këtë temë. E para herë ajo që më mundon në këtë qeveri dhe në qeveritë pararse është që ne nuk kemi një studim se kush është profili i ekonomisë shqiptare. Çdo ekonomi ka një profil. Pra, le të bëjmë dakord që Shqipëria do zhvillohet në turizëm, në bujqësi, përqendrohen atje investimet, edhe tax holiday, lehtësirat fiskale në këtë drejtim. Duhet ta bëjmë bashkë me Kosovën. Sepse prallë 300 mijë vendeve të punës mund vite të bëhet realitet kur kemi tregje më të mëdha. Dhe tregje më të mëdha kemi kur ekonominë e Shqipërisë dhe Kosovës e bëjmë komplementare. Dhe jo konkuruese që zihemi sot për pataten edhe për gjërat më të rëndomta, pra duhet të jetë një ekonomi e studiuar që bashkëpron në një tregje shumë dha, ekonomia, biznesi të zhvillohet dhe të përdojë për tregje shumë dha, bashkarish me faktin që kush janë, ku Shqipëria është konkuruese. Unë nuk di sot për shumë në i malë që ne të konkurojmë jo në Europë, por të konkurojmë në vëndet përreth. Pra, kush është profili ekonomikës dhe ku Shqipëria do tjetë konkuruese me produktet e saj. Të dhe dyja nuk i dim dhe panaj që qëkojmë jërë nga na vjen si na delë për parë dhe kush na delë për parë. E dyta, sigurisht që shteti ligjor është shumë rëndësishëm në mbërdhenë në biznes. Pra, unë besoj që reformën ndërëci po u bose, unë e dje që do maron të shumë shpejtë dhe shumë për para, po tani po shofë që po zvarritet dhe nuk e di ku pashë më fshetë gjitha këto KLM, KLG, KRP, ANP, e tjere. Ju keni besim që do goditën peshqit e mdhenjë, si që të të mështërojnë? Tani, desa u bo, mua betë përshkatarë, është këpë pasaj është historinë tjetër, se të bëjë fjallë për shtetin ligjorë, por garancije pronës dhe shtetin ligjorë, dhe gjukatë shumë rëndësishëm për ambjetin e biznesit. E treta, sistemi taksave, po shohin që në Shqipëri është goditë shtesa e mesme, dhe shqiptarët popularizohen. Janë një 5, 6, 7, 10 veta, të cilët bëjnë çdo herë më të pasur. Shumë herë janë detyruar që t'jenë se në qofë se nuk të zhvilloj biznesit, do e zhvilloj klientalizmin, se shteti shqiptar po vazhdojnë të gjelet kontributori më i madhë me të futë në punë, apo me të dhënë mundësi, dhe po vazhdojnë një shtres që po varfrohet gjdo ditë. Dhe sigurisht sistemi taksimit që ka godit. Dhe fundit fare se kjo është, këtë duhet të theksoj, pastaj kalojmë edhe në gjërat e tjera, është fakti i qëndrime që kemi kashi si për marjes, vogër të madha dhe biznes. Vazhdon prej 27 vjetës të shohim me konceptin etatist dhe të shohim biznesin si kulak që i morim edhe paret për shtetin, i morim dhe rushfetet dhe mitën për vete. E gjithë duhet jemi në funksion të një klime iniciativeve potencialeve për të bërë biznes. Dhe për mu, taksa, rritja e taksës tatim fitimit dhe bërje taksës progresive vetëm një element saj, nuk kemi sistem progresiv në. Le e shtonë këta. Kemi vetëm një. Pikrish aty kusë duhe dhe që goditet të ardhurat personale. Vetëm aty e kemi sistemin. Zoti Idrisi, me që jemi një pjesë e mire këtyre që thatë është dhe kauze e protestës e opozitës, për DLSI. Ju nuk po ju pyes do të shkoni apo jo në protest, po si e komentoni këtë protest dhe që raport keni me opozitën? Ju bin kjo opozitë që është? Unë thashë, qëka, opozita pa dyshim që është në një proces, do të thoja, strukturimi dhe ajo.
si nga pamja e boshtit programor, ashtu edhe në konsolidimi, do të thoja. Besoj gjithmonë që protestat janë të shëndetshme. Ako më shumë kjo qeveri ka nevojë që të ketë një opozitë më të pushtetshme, sepse, siç u thash, është për herë të parë në 27 vjet qeverisë një parti e vetme dhe ju e dini shumë mirë që problemi është qeveria, nuk është opozita, për sa i përket mënyrës së qeverisë dhe aksesit që kanë në qytetarët e Shqipërisë. Por çudi këtë thotë dhe Rama vet, që jo, në çdo vend qeveria është problemi thotë. Tani mos na e merrni Ramën kështu se. Jo, jo, sigurisht po. Rama thotë aq shumë gjona, saqë nganjëherë më duket e çuditshme se si për shembull e pashë ditë që kishim lënë ca punonjës vet, edhe i fliste atyre si ta bënin punën mirë, edhe po se bën mirë se ç'do i bote. Ky nuk është problemi jon, që rrim shohim televizorin Kazan, 4 orë Rama që i flet vetë. I kishit punësuarit e vet, edhe i targote se si do t'i bëjnë punën, dhe qëse si bënë se ç'do i bote ky, dhe ne të tjerë duhet shifim televizor 4 orë. Besoj që kriminalistë ka gjëra më të rëndësishme për bërë. Besoj që opozita është në drejtën vetë që të bëjë protest, pa dyshim që do të bëjë protest për ato që interesojnë shqiptarët, jo thjesht vetëm opozitës. Besoj që janë protestat janë të shëndetshme, dhe unë kuptoj shumë mirë kur flasin për një protest të shëndetshme, pra të fokusuar pikërisht në këto që shqetësojnë gjithë shqiptarët dhe jo për arsye të tjera që, okay, unë kuptoj që gjithë pakënaqësinë do mundohet që opozita ta kapitalizoj dhe besoj që gjërat mos kalojnë në eksesa. Ju vetë nuk të shkonin protest, apo të shkonin? Ja. Nuk jam akoma i motivuar për dalë në protest. Nuk jeni akoma i gatshëm për të kaluar në një front opozitar? Se pyetja i tani, ka të bëjë me frontin opozitar që po formohet. Ne sot jemi një parti e qendrës. Dhe besoj që ka kohë dhe nuk jemi në momentin që ti se s'bën, po i ke nga një parti, do të shkosh ke një parti tjetër. E di pse? Sepse në qoftë nuk e di sa, jo, edhe pak minuta keni. Edhe më mjaftojnë dhe 2 minuta. Po. Mos e shifni asnjëherë, siç a bëni me partitë tjera, është çështja juaj. Mos e shifni asnjëherë PD-un në funksion të dikujt tjetër. Se shoh shumë që thonë që isha me Ramën, isha me vetë, me asnjë kam qenë. Kam qenë me kaosat e PD-us dhe do vazhdoj të jem me to. Në çka kuptimi? Në 2009-ën ka ndryshuar sistemi zgjedhor në Shqipëri dhe politik. Pse? Deri në atë kohë, partitë ashtu quajtur të vogla, se edhe këto janë partitë mëdha se punsojnë 100.000, 200.000 vete, e kupton? Se nuk e di për çfarë na një ata të bëjnë një parti nga e para dhe hajde ta shohim pastaj, edhe se si do rriten. Janë parti tradicionale që janë 4 vjet, i thonë shqiptarëve turrni se do heqim këta se do vini ju në punë. Nuk, pra ne thash, nuk është çështje programesh. Dhe masa e kohë, partit, ashtu që të dyta, treta, apo dhe vogla për done, nuk e kanë më mundësin që kishën të mbjetonin në bastë të sistemi që ishte. Sistemi që ishte, ishte majoritar dhe 30% proporcional. Pra, votonin për zonat majoritare, 100 zonat majoritare dhe 20 zona, 20 dinin nga zonat proporcionale dhe partitën dha i delegonin votat e tyre për partinë në aleatët e tyre. PD-uja nuk ka qenë asnjëherë në këtë sistem dhe ne jemi rrit me votat dhe me mbështetjen që na kanë dhënë shqiptarët në çdo zgjedhje pavarësisht nga kjo që ndodhi, nga ky që ndodhi kësaj radhe që ne morëm 76.000 vota të mjaftueshme për 7 mandate, po na u përkthyen për 3 mandate sepse e gjithë skema ishte bërë që të zhdukeshin gjithë partitë e dyta dhe të treta. E thënë kështu, ne nuk qëndrojmë kom as i patërisë e ndonjërës, as për shkak se na don apo nuk na don. Gjithsekush nga partitë politike shef interesat e veta. Dhe ne do vazhdojmë të jemi në interesin ton. Interesi jon sot është që të jemi shumë vëmendshëm dhe shtymë përpara gjithë këto që sapo thanë dhe në këtë pikë nuk do të rreshtim edhe në ditët në vazhdim, pa dyshim që këto qëndrime kondicionojnë për ato që janë shumë të rëndësishme për kauzat tona, kondicionojnë çdo marrëveshje nesër për aleancat e mundshme me Partinë për Drejtësi, Integrim dhe Unitet dhe ne jemi në shpinën tonë, pozicionin tonë, po dush edhe në kursin tonë. Zoti Idrizi, vjen mirë së pari që do të besoj ky video jetë një vit që do jeni gjithnjë më aktiv edhe politikisht, që do kemi mundësi që të diskutojmë për kauzat, për atë ndryshim që ju that për partinë tuaj edhe në muajt në vim apo në javën e vim. Faleminderit që keni qenë që ju kisha në Republikë. Faleminderit. Edhe për mua që keni qenë.
Të nderuar televizikues, kemi ardhur në fund të intervistës me kreun e PDU-s zotin Shpëtim Idrizi, do të takojmë me një tjetër temë, me shumë ngjasa do të jetë protesta e opozitës ditën e premte në orën 20:55 minuta. Deri atëherë, natën e mirë dhe mirupafshim.